Jemi i rikthyer në studio të nderuar shikues, vazhdojmë bisedën me ftuarit. Zotëri Azhiu, sigur u politizua shumë seansa e ditës sotme. Edhe njerëve potencoj që të tre keni qenë pjesë e ushtrisë shërimtare të Kosovës, pjesë e tranzicionit politik realisht. Sot dini kuvend të Kosovës, për diri sa biseduaj për mbrojtjen e vlerave të UÇK-s, rasti konkret për dënimin në rastin Drenica 2, po të një debat për tej për mosave cilat realisht pritej para prakesh që do të ndonë. Se realisht për ndodhë kështu? Se gjithë kjo politik mes diçkoje që... Nuk ka pas shumë politik... Për cilën ju gjithë po pajtuën i realisht? Nashta konceptualisht shumë mes nejësh këtu që jemi sënë dhe këtu në emision. Nuk ka pas shumë. Ka pas nështë gjona cilat të nësot, ju kom thonë në kuvend, kom thonë në të kalume. Edhe kom thonë një tën, gjatë që kom thonë sënë në kuvend, nëse mundi me marë transkript, në kom thonë kur ka qenë debati për Ramush Haradine në kuvend. Një tën fjallë e kom pas, me të njëtën arsye, me të njëtën gjithë drejtun, nga të njëtët njerës që kam ndimuar, Dick Martin, David Philipsen, dhe Carla Del Ponte, nështë kom thonë për prilu raporte, a thërku në Ramush Haradine, e sot e kom thonë që njëta gjatë ka ndodhë për gjithë krerët o që kësë. Fakt mirë që sot njerë nga deputetet vetëvendosjes, fakt 2 nga ta, pranuan këtë fakt, Albin Kurti pranoj dhe nxjerë raportin David Philipsen, cilin e kanë sponsorizuar Florin Krasniqi, me partë të taksa paguzve, Kosovar ka vun lejthitje një njerë si David Philipsen, që nuk ka qenë armik i Kosovës, po Florin Krasniqi ka mashtru ato, e ka qenë lejthitje, dhe për këtë pastaj ambasada Amerikanë ka kërku folje për atë raport cilin e ka sponsorizu dhe pagu vetëvendosi, deputeti soj. Dhe më pasi keni deklaratën e Fesnik Ismaili që i adresuat Shajb Mujës, e cilin nuk ka sot asë një akuz, asë për rastin e medikusi këto, e asë për rastin në Dick Martin. Nështë është i përfullin, a e dënsë nështë i ka bo raportin vetë, i ka ndimu në raportin në Dick Martin, se nuk kemi në akuz për Shajb Mujën, asë absurde. Edhe nësë në të pretendosh një njëri të luftës, një anis t'il, një adretar t'il, me thonë, po në të akon bo t'y figuren me sharën me gjak, edhe po friksionën më t'aku me t'y se ti më nga hek vishkën. Kjo është të janë absurde që sot një farforme i pranëjve të vendosin në konvent, dhe në sot e kom thonë këto, që janë njët njërës që kanë akuzu edhe Ramush Haradinen, edhe Hashim Thaqin, edhe Kadri Vesilin, edhe Gjavit Halitin, edhe Gjimqikun, edhe Lahin, të gjithë, në sërët në ashtë edhe mu, edhe tjertë e tjertë. Mesmës në ashtë një thasë. Në vend jeni, shokë këni qenë kërërë të qëkës, dhe kemë besoj që këtu nuk ju ka godit Serbia si emna, ju ka godit si ideator të themelimet të ushtrisë lirëmtuar Kosovës. Edhe sot e thashë, o shumë indikative, se si është të mundur, që bashkë njëtë njerës, që Serbia i ka pas në listë, edhe i ka akuzu, edhe disa nga ta i ka dënu në munges, po të njëtës po përbalën pas luftës me gjukatat ndërkomtare për krimet luftës. A bashkë që ata pas kanë po krimet luftës që i ka po Serbia në lista para luftës? Po e kom thonë që Euleksi ka huqë në drejtësi në momentin kër i ka marë dosjet e unë mikut në Blanko, e në gjithë e dim që dosjet unë mikut janë fabriku e mund të unë Beograd e janë valorizu pas taj për mes polizve, Ros, Ukrajinas e pro-Ros në kodrët policisë unë mikut edhe pas taj ato janë bosi fakte të kryra për prokurorët. Me gjithat po flasin për kuvendin, për partit demokratike, po flasin për aliancën parëndëmërinë në Kosovës, në atë kohë dhe nisma, krejot e nisma s'kanë qenë në kodrët për dëkët, që nuk kanë qenë forcat të pa përfilshme politike në Kosovë, so për të mos hetu, ta themi këtë standard që ka kriju policia ndërkombëtare të të mikë Kosovë. Një minutë. E dyta për hirë korreksis, zëtë reagio, po i referuar një raportit të David Philipsit për Kosovë, raportit cili është publiku nëse nuk ka për vitin 2009-2008, ndërso në Kosovë ka ndodhë gjykime tila dhe para vitit 2009-2008. Për në gjonë tila që ka ndodhë edhe tira cilat nuk jam arrit më bo publike, për kanë qenë shumë interne. Dysa nga ata jënë së në kuvend që i dirë një letë kërkodile, mundohen me bo për rëqëkën, po të natë e kam përnukën në rëqëkën, se sot i kënë kuvend. Po, është që është krejt titre. Po, më të thamë një gjosë, ne kemë besu shumë që me arë në misionit për sëndimin e ligjën të Kosovë, qasë janë në ndryshojnë në raport me ato që ka qenë më në miku.
Shumë kemi besu që kam me ndryshu, sepse kemi pas një disa rastet hidhura, që është rastet Kjecinas, ku janë në tanë si manipulu provat, janë manipulu provat, kemi debatu në kuvend, është kërkua prezumimi pafajsis, që të bë, që të kthehet lënda në rrugëkim, të shqyrohen, dhe ne kemi edhe deputet që janë sënë kuvendit që kanë ata manipulus të ati procesi i kanë meqë, edhe kanë dohë gjona cilat vërtet janë papravush. Me gjithat njerës të vazhdojnë me qenë burgë, sepse janë... Po sigurisht edhe pa fajshëm rrimë burgë. Pa fajshëm dhe rrimë burgë, zëtë Ibrahimaj. A është kjo sistemi realisht, cilin e kemi ndërtu, edhe për të thjersu edhe pak, a është kjo sistemi realisht për cilin keni bëluft? Zëtë Hajgjohën, e hopi temen prapë të djemëve Ramadoni, Kjecina, djemë prej familje me tradit, luftarë të zotë, familje të ndërume. Para se me gjujtë fajsin të ajë që këtë po të të ko shokë, unë të garantoj që edhe një pjesë e bashkëpartijakëve tua kanë shokë. Edhe një pjesë e bashkëpartijakëve kanë shokë. E mëse poshim një pjesë e bashkëpartijakëve shokë, ta kujtoj se ministrë i randë, kryeministrë ka qenë Bajram Rexhepi nëse të kujtohet, dy mandate ka qenë Bajram Rexhepi, Ministri Randit, e ka qenë e prori që ati shokit e Bajram Rexhepi, në deri që dha dërheqe ke posti ma shok se këj tjetëri. Nuk është mirë që... Nuk është mirë që vetëm me sharku vetën prej fajsis edhe mi hu të tjetë. Në qoftë se Rexhep Selimi e ka dikon shok, që e shok e ka e prori edhe i ka dhonë logari Ministri në vijë e arkike, ka mujtë Ministri jëtë me këshyrë pak... Mirë që pedishe. Po, e po mbë di. Është zyrtorë në polici, e të thëtë mila imza e kana për gjitha media, që në atë ku këmë qenë hau, nuk e di ku shumë morë ma tim, po spoku si masasoj dhe hopi kësi tim, po plët bashkëpartja këtut e kanë mek, plët. Por që ato nuk e di, është përmani, që në përmani në regje, kanë za filoni, filoni. Ishtë ministri në randit, se qështë ajë, se shumë mirë edhe që shkujnë emrimet në për polici, nuk shkujnë bashkë po pëlqimin e ministrit e po dijen e ministrit. Nuk e besoj që ashtu edhe qytetarë dhe din që ministri i randit nuk i cakton policinë për detyra, edhe sigur është për ato që po pretendoni, polici ka që të rinalë të nëntës. Për grotat dhe pozicionit dhe qakë merët vendim deri dhe të presidenti. Po, po. Jo, deri të komandon të policisë ma tutje apsurët. Që e kemi antore në komisionit për punë brash për këto. Unë nuk do t'in. Por shtë një si e tha vetë për rejgjën, mund të thush edhe për tirë nëse kush e ka mikë, por më rëndësi që... Jo, a tha tjurën nuk e thash. Jo, si e përma në amin. Atyre djemve është bo manipulimi provave dhe ata djemë... Po mirë, kajtë pëthu mirë, e ka thu mirë, që a keni bojmë ju do në dhima të në djemëve? Po të deklarota u folklorike. Po njëta pyte më të bojt, njëta laje se sikur onë e sikur ti dytë shok i kemë. Njëta pyte më të bësh vetës. Partia jeme nuk onë pushtet. Ska lidi më po, po flatë për shok. Shteti e ka obligim, jo, privatisht, pyte një familit privatisht. Po shteti si shtet që ka obligim, ligjur... Diskutu ma qështë e laje për qështë në shtetis e saka po. Jo, për që është e rohallë. E mojë me dhe i seonë, sigura majte për në atosin edhe për djemë sot që majte me mojë dhe një seonë së folklorikës. Mirë më të përdo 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 të dini që une në këto farë gjona në kuminje dhe majrë këtë jena për këto debate, sepse nuk e logarisë se janë të fryqshme, dhe më dhonën, pavarësisht pozicioneve politike, dhe më dhonën të sotme, kërë në pytje lufta, nuk i shumë, dhe më në këtë gjona. E di për shka në fjalla kretë, jem në rjeva, po nuk futëm këto. Përfundimisht e kom qëndrimi që e kom, ju e dini une, ju vesh në seancën e sotme, sepse ka pas edhe një tendencë, ka pas peticione me futë që është në rast e djemve, dhe më në Ramadoni, Kjecina e Vlezërve, edhe në seancë, bekimi e di këtë punë, ka pas protesta e kështu më radhë. Une e kumë përmandet dhe kumë përmandet për drejtsinë, që ka dështu, do më thonë, ose drejtësi, do më thonë, bi komplot edhe dosje, do më thonë, me origjim prej Serbisë dhe njëzve të Serbisë, do më thonë, kjo rast, është nga ka dhe tjerë, po kjo është ma i rondi, ma i pa përbalushmi për ato që janë njerës,
Ari, a për dikon, do mund, edhe mund busqesh, që ishë kanë busqeshen kërë diskutuë që është e atyre në parlament. Problemi jo që këtu ne, do mund, duko marrë, do mund, me miqtë e dikushëm, në është ta që sot politika në kanë do, ne ajo që onë thelpsore pëllom në rëndytë. Do mund, thelpsore është, do mund, vlera totale ose e kompletu me UÇK-s. Sa do të gjunë shumë dorë e realisht dhe të Berisha në kuvend? Pikrish, do më dhe u kriju për shtypja që pikrish për faksusit e UÇK-s po bëjnë raportet shumë fëqishme politike dhe raportet të në tyre. Për shkak se për shumë si miqë dhe shok dikushëm s'kemi bon varsish për pozicionin që e kanë sa duhet dhe tash jemi të lypë fajtojnë midis njën e tjetrit. Me thonë drejten, unë qëndroj në ato që e kumë përsëri disa herë, se dëmëdhënë, kur flitet për luftën, për rezistencën, e armatosur, dëmëdhënë, sepse lufta vjen si rezultati përpjekjeve edhe gjeneratave të majershme. Lufta nuk ka qenë aksidentale, lufta nuk ka shpërthyje ad hoc për të arë drejt e lufta o sakrifikua edhe një gjenerat e tërë. Para, dëmëdhënë, neve, dëmëdhënë, prej ashtu gjeneratat më të vjetra që janë gjallë prej neve, e deri të gjenerata jonë, edhe më të rrisë e ne që jemi në studio, kemi pas luft. Se unë e 29 vjeqare, më konë luft. Kemi pas edhe 2 vlazën bineq, i kom pas 17 vjeqare. 18 vjeqare i bon gjatë kohës luftës. Dëmënën, unë kësisoj, kër flasë për UÇK-n, e shiqoj. Tashë, me thonë, drejtër pas luftës, pozicionimet, dëmënën, kanë bo që dikush me qenë në dytësor, dikush me qenë prioritar në pozicione. Dikush mësë mu marrish me politikë. Ne kemi, për shumë, shokë bashkëluftetarë që njështë politikës, smirën me politikë. Mirë po, ata që kam pranu, mi u fut jetës publike, institucionale, dutë me ditë në originën e vetë. Po, adhe mësë me ditë originën e vetë, ta s'poflasim veç për njështë luftës, po ti në institucione kje njërës që i s'kan qenë luftë, po që jonë si rezultat i luftës lavdishme të UÇK-s, që ka kriju këtë realitet ata me qenë në institucione. Dhe tash, ishe apo nuk ishe në luftë, kur të litet për luftës, për njerëzit e luftës, du më thonën, du të me pasën një qasje këtë tjetër. Ta shpikëthem një time të cilën pe përgjithsojnë. Problemi jo që ne nuk e preashtojmë, se a e dini, du më thonën, u mënume, du më thonën edhe u bo mirë që e përmandi ato, se të regoj ato që une së në thashtë në fjallimin tamë, e tha a e vetë, du më thonën, ku du më replikoj me mu. Problemi jo që lufta ka përfundu me 12 qëshorë. Dëmonën, preashtu, dëmonën, ndë një komunë pak ma avonë 2-3 ditë, zyrtarisht UÇK-ja, dëmonën, thonën, është demobilizue me 21 shtator në 99-ës. Mas 21 shtatorit, thot një fjallë populore, është do berë vërët për konë veta. Për në rase një individ, i pa përgjeshëm, edhe në rase o konë luft, ka bo dishkas, ka bo UÇK-ja ato, e konë bo zofa, ka amën edhe mbi amën, dhe ne tash kemi kryu një logik në opinion se një njërë, po tash edhe di sa i njëron të të thirë në amën të luftës. Mëstim këtë temën e fundit, do mënë me këto farë certifikatet. Problemi jonë që në këtë luftës ka pas një hierarki për qashtë sa ka pas. Ne du të me ditë që lufta ka qenë vullnetare. Lufta, ku flasim për UÇK-n, ne nuk du të me këshyren, do mënë njësit elitare të Anglisë apo të Amerikës. Një luft vullnetare. Unë për shemë nuk kam qenë ushtarak, kur më besue se lufta pas përthyje, do më ndrenicë, arriti dhe në Dukagjin, dhe unë kishe mision për antarëve të shtabit përgjithshëm, që në sot antarë, edhe në këtë kuvend, që unë luftën me shtri, do më dhe në rajon të Prizrenit. Po unë jo si ushtarak, me mundësit, me ato që e kumë ditën, je mundu, do më dhonën, me ureshtuje, do më dhonën, përmidhon kuptimin luftës, jo më qësh i një historia, po kuptim plot. Dhe tash problemi jo, kjo luft vullnetare, me njerëz në luftë e si për cilët jenë detyruje, do më dhonën, me bon profesion, o dheqin e njësive, të kërkosht ti tash, do më dhonën, një përgjësi, që se ka pasën, Qka tutje, zotri Berisha, se jemi në fënd? Qka tash e tutje? Sot ju pomë që hadhë të këgja shumë akuza në kuvend. E tham edhe në këtë diskutim për bashkë që kishte më te për politikë realisht. Unë e menoj se Ashim Thaçi, si drejtori drejtorisë politike të UÇK-s, do më nënë ka përgjësi shtesë.
loj ko se ndroj shtobit përgjësi shtis, unë si shefi shtobit atje në brigod përgjësi, dëmën edhe përgjësi, po flasim gjithmonë para dëmën qëshori. Edhe me që vim nga, që ka, ka, nga i brumë, për thëmë kushtimisht, një spoku, unë e këmë thonë për gjithë sholës me një rost, unë në parlament zvim nga Akademia Shkencave. Dhe, unë vim nga që ky brumë, nga lufta vim. Ma kanë besu me qenë qytetarët edhe unë nuk du të me arru këtë punë. Dhe unë po dyshoj... Jërë feru të zotë i se keni... Po, a vjen ashim thosi nga ky brumë, zotë i Berisha? Unë po dyshoj që ashimi, do më thonë, ka bon premje nga kalumja vetë. Sepse dyqysh shumë me gjak ftofsi pishiqon zhvillime që bohet fjallë për njerëzit me cilën e ka do të mirën edhe të keqen bashkë. Bile unë para këse marë këtu isha dhe me një emision tjetër. Unë në ashimin nga 2002-ta, 2003-ta, e kumë po që ka fillu me dalë për rrugë zotit, si pas mendimi tamë, por të është do me thonë gjitha, Bekim Haxhia du të me menu kështu. Unë kështu mendoj, edhe, pse e thonë këto, unë e kom argumentet e mija, që tash nuk është momenti mi thonë. Pra ndaj, në bazë dhe tire rëkisë, loj du të menditë, në, ose që edhe Haxhia që tash është i ofërt me ta, ne tregojnë një cili vendim me cilën dot është marë që ushtria qlirimtare e Kosovës apo qeveria e përkushme, do më thonën, e ka ndërpre luftën me Serbinë. A ka vendim shtabit përgjithshëm me vendim me këtë numër, me këtë dot që do më thonën lufta u QK-së do më thonën përfundon. Vendim, ka demobilizim, ka marveshje, do më thonën përqarmatosje, në nivelin hierarkik, jem kone edhe une pjesë, do mëna që e kumë zbatu vendimet atër të UQK-s, pastaj edhe të TMK-s, vendim që shteti Kosovës e ka ndërprej luftën me Serbi. Nuk ka, une e di që nuk ka, për nëse ka, është mirë ma, diku që e di, me ma të regue... Këtë temi interesant dhe... Për jë se di me gjojnë... Problemi zyrtarisht, Kosova nuk e ka ndërprej luftën me Serbinë. E dhe pas për bjën me anështë. Kur do? E dhe nështë pas për bjën me anështë. Jo, unë e di që ka urdhën për mu demobilizu u që këja. Po jo, që zyrtarisht lufta me Serbinë o ndërprej. Ma kujto si dot. Lufta përfundon kur njëna pol kapitullan. Dhe Serbia ka kapitullu me 11 qershor 1999 për asyjë se na su shlirun vetë, po shlirun vendime në natës. E ka ligjin e luftës me Greqinë. Ka kapitullu Serbia, zo, o kryu. Do më nuk e... Si s'ka lëtojnë se ka kapitullu. Ata luftë s'ka lëtojnë që 60 vjetë, me po ligjin o në fuqi. Edhe ne në Kosovë zyrtarisht me vendim, mos më thon me ligj, ne nuk e kemi të shpallur komandove, kanë ndërshku. Mirë, jemi në fund se duhet të ndërprej zot Ibrahimaj, çka realisht tutje. Ju thatë që s'keni ful fore sot në kuvent, pra arsyet që të cilat i thatë në fillim, realisht Kosovën e pret edhe një sfidë, që është goxha serioze, goxha më e fuqishme se kjo që kemi po kohët e fundit, që është gjykata speciale. Si realisht do të përballoj shoqëria e Kosovës, si realisht do të reagoj politika jonë zyrtare në raport me këto pritjet që në muajin e vjetë funksionalizohet realisht gjykata speciale, s'po ku kështu janë pritjet, kështu është në vazhdimbesh nga ta që e kam bë. Unë prej themelimet, do të të UQK-s, jem njërin dërë themeluset, jem konë pjesë UQK-s me gjitha sfidat mas lufte, edhe si individ, edhe si njerëz të UQK-s, po të ishte me gjitha këtu, prap do të nuk do të ndroja asë të një milimetr, prap do të bunhoj aje që kom qenë. Do të të nuk jem pishman pëse kom qenë pjesë u që kësë, jem krenor, dhe në momentin që qeveria e Kosovës e ofron në parlament një ligjë, une dhe gjithë deputet e aleonës për Ardhëmërinë e Kosovës kemi dhonë kontributin për një përpilim të një ligjë sa matë mirë për mbrojtjen e vlerave të luftës. Edhe pse, së dhe njeva disa herë avokat, ashtu, më thonë të vëjza, që delshin të hashim thoshet, pisulmoni udheqin u QK-s. Udheqja u QK-s, veç një që ja u bëjmë e dije për opinionin, ka flasë jo për të Bekim, se me dite dhe në latisë jone, po nuk ja u thunë njerëzve, pjesa dërmuse fatkesisht në vromë, në prijuvat në ndryshmet luftës, edhe kur tim ledhe isha ta, edhe njerëzit sukurone që kanë kalune për ato është në 95% dhe tëtë ose nuk jenë në mesin tonë ose kështë që kanë kalune për këto procese. E ki e rastin e lapit, po janë isim lapit, dranica një ishe, dy ishe,
tutje, rosti Dugaxhinit, rosti Hogës i Porri i dyti, do të tash një nisin vesh edhe ushtorë se ashtu, për më thonë, heqja u që kësë, atër vesh mu ishë me supozu të kanë vetë dhe tre individ, që nuk jau dëshiraj, nuk jau dëshiraj. Jo aty në po, asë një ushtori të që kësë nuk jau dëshiraj. Për të bomat e mas luftës, kërë e tha Zofa, gjithë kush i ap logari për vete, po në momentin që qeveria Kosovës e afron, aleunës e aleunës kom edhe në kontributin e vetë për në nëzërnë i lishë somat mjera. Faleminderit, zotë Razgjiu, për fund, për vatsusi partijës më të modë në kuvend. Faleminderit, unë po besoj që me dhe tha dhe vetë edhe Laju që nuk ka nevoj askosh, kërë thëtë në në bandë ryshe, po nuk ka nevoj askosh që të botë avokat të askoj për asyri se gjithë të cilë është të zotë i vetë, në besoj që në veçanë ti kërërë të OQK-së, kanë ditë mi dollë zotë vetë, vendit vetë zotë, edhe vetë vetës në periuda matë shtira kohore lere mësot, asë njërin nga ta nuk ka nevoj që të ketë në njërin nga deputetet avokat për asyri se edhe bashkë me Lahin kanë ditë më gjinë situata matë shtira se këtu. Edhe Lahia din këto, dhe e potencoj që të përkëm për jasajnë a brumit të që kësë një 95% në mund janë e për procese. Oshtë ajo që e thashë në vjëllim që këto janë proceset gatu me para lutës dhe mas lutës me një fabrikim të përbarkët të armikët të unë qëkullur për mes elementëve shqip foldës që kanë gjetër në Kosu për të valorizuar për mes gjukatave të tjera. Gjukata speciale përfundimisht në dosëqaraj se lutë e ushtrisë lirimtore të Kosovës ka qenë poster dhe ka qenë luftë të drejtë, dhe ne besojmë në drejtësi, dhe që kjo dhe të vërtej luftën e postër të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Është në interesin tonë dhe talëve tonë që çdo dyshim që ka qenë për ushtrisë lirimtare të Kosovës të hiqet dhe të pastaj të vërdojmë rrugtimin tonë tutje. Po do me thotë gjafës... Ta mërë mandje që gjykata që jo specialit ndërkomtare, se fjallë edhe këtu unë për ndërkomtar në Uleks, që nuk mundet, do më dhonën, me pasën, pasoja, do më dhonën, nga dokumentet dhe materiale, do më dhonën që rezervohen nga armiqës, si që e thave ti. Kure dim na që komplet dosja e Serbis, do më dhonën, është bon raportit Dik Martit, i cili o miratue. Dhe mbija të raport, do më dhonën, është formu që kjo gjykat. Ta që kjo gjykat e ka një dhomë edhe në Beograd. A menoni që, do më dhonën, në mënyrë pa drejt, edhe kjo gjykat, kom ju akmarë, do më dhonën, njerëzve të luftës. Një kështë interpretim të asoj që thash, Tribunali i Hogës edhe Rosti i Syles, Tribunali i Hogës dhe Tribunali që formu asë në njësën për bashkan, a i do të punën Tribunali i Ri, gjykotat të tjone do të punën me ligjit e Kosovës dhe me dhomen që konë Beograd në Kosovë. Me ligjit e Kosovës dhe punën gjykotat speciale, po, në të përmëndaj, gjykotat speciale dhe përmëndaj si pas ligjit e Kosovës dhe gjykotat ndërkomtore që është që ka qenë edhe gjykotat e Hogës. Po du me thë zohës, edhe kjo dhëmë të dy të kemi pas hashimin bashkëluftar edhe të tha që jemi të një brumi. Oshtë të vërtit që hashim tha që ka realizuar vullnetin, timen, e të zahës, e të lahiju, të gjithë ushtarët, ushtrisë lirimtare të Kosovës, invalidëve, familjeve të shmorëve, edhe ka shpallë Kosovën shtetë, pavarë dhe sovranë. Edhe për e qëllime politike, zohë, duhet kërkosh folle, ato që ke dhosët, se për qëllime politike nuk është mirë me godit asë njënit tjetër. Bekim, unë e kom në nëshkrimin në atë deklarat edhe lukarisë ato ka shpallë qytetarët. E ke bo bashkë, në figura fizike, do më dhonë që kemi marë pisë. Kuptot, unë e kom pok ma onë është, po... Qyshe e trahtor, e me shpallë bavarësin. Qyshe, po nuk i atribuati, unë... Ismail që bojë, me qyshe në asim lejohet. Ja, ja, unë... Lese, estegaj, estegaj të rëtura për zotë i Berisha dhe... Me zogë me krejt. Sot guvend. Faleminderit që ishit në tribuna Channel Sunte. Po s'ke qenë avokoti më i miri, që në Arabin Kushin. Faleminderit të nderuar shikues, ka që kishim për Sunte, biseduam për debatin e fundit në kuvendin e Kosovës, sa i takën dënimit të grupit Drenica, sa i takën ushtrisë qëmëtarët Kosovës, u vrejt gjatë këti debati, ka nevoj që të bisedohet edhe në atë për në kodrë studjeve televizive, në kodrë të medjes, për çështje me interes nacional, për vlera, si që tha në këtë emision, në këtë debat, si që është ushtrisë qëmëtarët Kosovës, është ditë e, ne do shihemi javën tjetër deri atëherë, mirëmbrëmje.